Përshëndetje miq, jemi në këtë moment me trajnerin e ekipit kombëtar të futbollit, Mr. Silvinion, për cilin do të flasim pak, morëm ato 6 pikë tepër të rëndësishme dhe që na japin një hov të madh për të përgatitur edhe maloren e madhe të shtatorit dhe tetorit, sa i përket sfidave që na presim kemi mundësi reale. Ne për këtë do të ndalemi sot në skarre për të folur diçka më shumë dhe për të kuptuar diçka më shumë se realisht çfarë përcjell trajneri pas këtyre dy ndeshjeve. Mister, grazie per questa possibilità. Mister, faleminderit për disponibilitetin që keni për të folur pak më tepër për këtë mundësi. Përveç konferencës së shtypit dhe për të përcjell te njerëzit një tjetër mesazh pas këtyre dy fitoreve. Allora, soddisfatto? Sì, certamente. Soddisfatto anche della prestazione che è stata in tutti e tre partiti buona. Po, sigurisht, i kënaqur edhe për paraqitjen, e cila ishte e mirë në të tre ndeshjet. Futbollistët ishin aty të organizuar në fushë, me mendjen e dur për të luajtur një ndeshje futbolli. Po flas edhe për Polonin, një ndeshje që ishim në garë deri në 2 minutat e fundit për ta barazuar. Por, mirë, i kënaqur pasi tani i njoh më mirë lojtarët, apo ata më njohin mua dhe stafin, ku jemi 7-8 persona që punojmë. Natyrisht punën e bëjun si trajner i parë, por ka rëndësi edhe kjo njoha mes lojtarëve dhe stafit, çka më jep kënaqësi. Certamente sviluppo io però come primo allenatore, però ci sta questo conoscimento, no, fra loro e noi, quello ci sta, sono soddisfatto. Intanto dopo quel dopo quei primi 45 minuti a pas 45 minutave të para në Faroe, ju ngrit pak temperatura pas atij barazimi. Po la temperatura dopo quel pareggio. Poi guarda, è stata dura da gestire in spogliatoio però benissimo. Noi eravamo tranquilli nel senso una partita è difficile, devi chiuderla. Shiko, ishte e vështirë për ta menaxhuar në dhomat e zhveshjes, pasi u ndodhëm në një situatë vështirë, duhet ta mbyllësh ndeshjen. Duhet ta kishim mbyllur pasi ishim superior në ato momente. 1-0 më pas penaltia dhe më vonë një tjetër shans ishte përdoruar në pjesën e parë. Dhe një minutë përpara se të futesh në dhomat e zhveshjes, i jep mundësi kundërshtarit të të shënojë gol. Dhe ai ishte momenti vendimtar pasi nëse skuadra humbet qetësinë, humbet ndeshjen. Pasi nëse një lojtar i prapavijës del përpara dhe lë pozicionin, nuk është mirë. Ndeshja fitohet vetëm kur je organizuar fort dhe mirë, dhe aty më kuptuan lojtarët, pasi u thash, duhet të luajmë të qetë dhe të kthjellët, me intensitetin e duhur të lojës, por mbi të gjitha të organizuar, pasi vetëm kështu fitohet ndeshja. Pastaj lojtarët bën mirë kur u futën në pjesën e dytë, shënuan golin e dytë dhe të tretë dhe sipas meje e merituan. Një fitore e mirë ajo në ishujt Faroe. Poi loro hanno fatto bene, è un rientrato, hanno fatto il secondo, il terzo, secondo me abbiamo meritato una buona vittoria in Faroe. Mister, durante questi giorni, ok, la grande gioia degli albanesi già riflettuta dalla nazionale, però come possiamo gestire... Gjatë këtyre ditëve, gëzimi i madh i shqiptarëve për këtë sukses, por si duhet menaxhuar euforia. Euforia nga njëra anë është entuziazmi nga ana tjetër. Si mund ta menaxhojmë? Pasi është një gjë që na ka dënuar shumë herë, një gjë që ne ndoshta e kemi në ADN-n tonë, euforia që mund të na vrasë. Ci può anche ammazzarsi. Ah certo. Ma guarda Gerti, io penso che noi dobbiamo, parliamo di euforia, io parlo di sfruttare di una vittoria, di un momento. Shiko Gert, flasim për euforia. Unë them se duhet flasim për të shfrytëzuar këtë moment që po kalojmë pas këtyre fitoreve, por euforia mund të qëndrojë. Mendoj se kur punohet mirë dhe rezultati shihet sigurisht që na mungon shumë dhe pikërisht atë moment duhet ta shfrytëzojmë. Dhe nëse e shfrytëzojmë mirë, është 50% e punës dhe nuk flas këtu për eufori, po për ta shfrytëzuar momentin. Kjo është një gjë e mirë dhe lojtarët janë të bindur se bëm mirë. Kemi ende shumë për të bërë. Ti marrim ndeshjet me radhë. Këtu duhet të bëjmë, s'ka rrugë tjetër. Unë kur u shpreha në konferencën e shtypit në fillim, kam thënë se nuk është një grup i lehtë, pasi në një ndeshje të vetme përgjatë 90 minutave mund të ndodhin shumë gjëra. Dhe sipas meje, mbeten ende 5 ndeshje të tjera, për ne janë si 5 finale dhe duhet të ecim me 100 km në orë pasi secila është shumë e rëndësishme dhe numri 1 është Republika Çeke. Dobbiamo andare 100 all'ora ognuna e la più importante in questo momento Repubblica Ceca. Sì, capisco, però la festa diciamo che ormai è la festa tashmë ka mbaruar. Për njerëzit, jo, ndërsa për mua, festa ka mbaruar. Obvio, mister, cosa hai pensato quando... Natyrisht, mister, çfarë mendove kur të than pas ndeshjes me Islandën se Polonia ka humbur?
Ma guarda che noi eravamo in spogliatoio soddisfatti, contenti. Dopo 30 minuti che mi hanno detto qualcuno, guarda, hai andato... Shiko, ne ishim në domat e zhveshjes, të knahur dhe të gëzuar. Unë shkova në konferencën e shtypit dhe pas 30 minutash më tha dikush. Shiko, ishte një ndeshje fort në fillim. Polonia u dhoqi 2-0 dhe më pas Moldavia e përmbysi rezultatin. Futbolli është i vështirë. Quello è calcio è duro. E dai bonus gli attemi. Ma guarda, il riparto di punti. Sì, nel senso, Polonia è la favorita ancora, secondo me. Naturisht, por Polonia mbetet ende favorite, si pas meje. Polonia, Çekia janë kombëtare të forta dhe ato janë favorit deri në fund të kompeticionit. Ne duhet vazhdojmë rrugën tonë për 2 fitore, 6 pikë na futën në garë dhe ne jemi të kënaqur për këtë që arritëm. E vittoria, 6 punti, ci metti in combingara e noi siamo contenti e soddisfatti di quello. Sì, ha fatto anche un po' di sorpresa le tue scelte tecniche. Nella seconda partita fuori Uzuni. Surprizuat pak me përzgjedhje teknike në ndeshjen e dytë. Jashtë Uzuni brenda Seferi. Come un giocatore che è stato messo in campo nel secondo tempo, problemi già pensati queste cose o perché è un grande coraggio, eh? Uzuni il capocannoniere. Uzuni titular në ndeshjen e parë dhe më pas u fut në pjesën e dytë. I menduat këto pasi ishte kurajo e madhe për një lojtar që është golashnus. Grande coraggio di mettere in campo un'altra formazione. Poi noi dobbiamo capire e abituare a quello lì anche i calciatori che conoscono benissimo. C'è una situazione che non è semplice. Naturisht duhet të ambientohemi me këto dhe lojtarët e din mjaft mirë, është një situatë jo e thjesht për ta menaxhuar. Në Amerikën e Jugut me kombëtaren e Brazilit bëra aty 3 vjet dhe nga njëra ndeshje tek tjetra kishim diferencë 4 ditë, ndërsa këtu kjo diferencë është 3 ditë. Kjo e vështirëson shumë pasi e bën thuajse të pamundur aktivizimin e të njëjtëve lojtarë. 2-3 ndryshime përgjithsisht i bëjnë të gjithë trajnerët, kudo që janë. Solito si fa, tutti gli altri, tutti allenatori, tutti la nazionale. Ka një thënie që formacioni fitues nuk preket. E certo, però questo momento, boh, certo, dicono. Sigurisht, kështu thonë, por është e vështirë dhe lojtarët e dinë këtë. Pasi t'i japësh 100% në ndeshjen e dytë është shumë e vështirë, pas një transferte që nuk ishte edhe aq e lehtë. Dopo una transferta. Vediamo un po' i punti deboli, perché abbiamo vinto, sì, però... Shohim pak tani edhe pikat e dobta. Është drejt të themi që vuajm shumë kur shënojmë dhe në anën tjetër pësojmë lehtësisht. E intanto lo prendiamo il gol con tanta facilità. Dipende. Dipende. Sì, andiamo a Polonia. 1-0. Seconda partita. Shkojmë në Poloni dhe umbasim 1-0, ndeshje e dytë 0 gol. Nuk pësuam ndaj Moldavisë, më pas i shqytfaroje, pësuam 1. Plasim për 3 ndeshje ku pësuam 2 gola, më pak se 1 gol për ndeshje. Mendoj se pjesa defensive, por edhe ajo ofensive është e mirë pasi kemi shënuar 5 gola në 3 ndeshje. Kemi pësuar 2 gola në 3 sfida, por në fund-fundit të gjitha skuadrat pësojnë. Edhe Manchester City pëson, të mëdhat e botës gjithashtu pësojnë, Liverpool, Barcelona, Real Madrid, për fat të keq. Kështu është, futbolli i pranon këto gjëra. Si prende tutte le, il Manchester City prende gol, il grandi del mondo prende il Liverpool, il Barcellona, il Real Madrid. Penso che lì, purtroppo è così. Mister, dall'opinione dei certi, non dei certi, però dei specialisti nello studio, dei tecnici qui, rimane che forse potrai avere un po' mal di testa per la difesa. Per la difesa che anche opinioni dhe specialistëve janë se mund të kesh kokdhëmbje për mbrojtjen, pasi edhe ndeshjen e fundit nuk ishte e sigurt, duke rrezikuar në disa raste që mund të na ndëshkonin. Il gol subito al secondo tempo ci sono stati anche due calci piazzati che potevamo essere puniti. Realmente se nëse sulmi dhe me sfusha duken mirë, mund të themi se pika e dobët mbetet mbrojtja. Esaurito un po' al posto, forse la difesa è il punto debole della nostra squadra? No, spiego. Secondo me è giusto la considerazione che in qualche momento della partita in Isasfero ti poteva prendere un gol. È giusto. Sì, loro hanno analizzato così, è giusto. Perché era una partita dura, loro sono tutti un 90,
calci piazzati, una palla, una respinta. Nëse do t'i referohemi ndeshjes me ishujt Faroe, aty ku edhe psuam gol dhe mund të pësonim përsëri, duket e drejtë nëse është analizuar çështja e problemit në mbrojtje. Sepse realisht ishte një ndeshje e vështirë ku kundërshtari u mundua të shfrytëzojë goditjet standarde, duke hedhur ndonjë top brenda zonës dhe dikush mund të shënojë. Prandaj them se ishte e vështirë. Luhet futboll, njëra skuadër bën zotrim topin ndërsa tjetra fut në zonë një top dhe mund të ndëshkohesh. Sipas mendimit tim, për sa i përket pjesës defensive, jo. Mendoj se kemi një mbrojtje të mirë. Ishim të sigurt dhe më pas mund të them se futbolli në përgjithësi, jo futbolli modern, mbrohet me 10 dhe 11 lojtar. Por nëse flasim për një mbrojtje si repar dhe topi shkonte mes fushori apo sulmuesi. Sot flitet shumë për lojën mes linjave. Ka një top që shkon mes linjave, e merr mbrojtësi, sulmon dhe mund të shënojë. Pra nis loja nga një mbrojtës qendror. Pra them se është punë skuadre dhe ata e kuptuan mjaft mirë që duhet të shkojmë të luajmë si skuadër. Di un terzino direttamente fra le linee a un centrocampista posizionato, lui gira, punta, gioca, segna. E ma iniziato un centrale, un terzino a costruire, no, un build up. Penso che tutta una squadra, i loro hanno capito bene quello lì, che noi dobbiamo andare a giocare una partita come una squadra. Ai cambiato la posizione di Hysaj, visto che Mitaj... Ndryshove posicionin e Hysaj dhe Mitaj e qove në të majtë, një lojtar që e kemi fituar në atë krah për disa vjetë. In quel lato. Magari, un buon calciatore, eravamo indietro. Po, futbolist të mirë, kishim probleme për mbrojtës të majtë dhe prej 3-4 muaj ishim në kërkim. Vendosëm për Mitajn, i cili zhvilloi një ndeshje të mirë. Abbiamo deciso così, lui ha fatto due belle gare. Mister, possiamo dire che nella tua nazionale ci sono... La nostra, giusto. Ci sono giocatori... Mund themi që në kontarën tënde ka lojtar të paprekshëm. No. Jo, janë të gjithë lojtarë të fortë me kondicion të mirë. Kur them të paprekshëm, e kam fjalën për të pazhvendësueshëm. No. Visto la performance. Sì, dipende da... E dopo una nazionale è quello. Sigurisht jo, nuk mund të bëjmë llogaritë tani të flasim për 11, 13 apo 15 lojtarë. Nuk e dim se si do të jemi deri në shtator. Çfarë të frikson më shumë? No, paura no, però la preoccupazione che un calciatore si fa male, si infortuna. Frik? Jo, trembem për ndonjë dëmtim. Kontarja nuk është një klub ku nis me 25 lojtarë dhe me ta shkon deri në fund. Ktu është ndryshe, grumbullon 23 futbollistë dhe nis punën, pra është gjithçka ndryshe. No, deve aspettare 2 mesi, fare la convocazione, ci arrivano 23, 24 e andiamo a lavorare. Capisco, però ad un certo punto quel che conta è il risultato. Yassir Hassani è stato un giocatore che nessuno credeva. Asnjë nuk besonte tek ai, e morej besove dhe duket një pas i fituar. Do të ketë emrat të tjerë. Vinta, diciamo sul campo. Diciamo è una tua scelta tecnica già vinta. Ci saranno gli altri? Sì, però dopo non è bravo, ci sta, noi dobbiamo lavorare, ma tu sai benissimo che siamo in federazione tutto il giorno, e ci sta. Po, naturisht do të ketë, prandaj kam zgjedhur të jetoj në Tiranë, kemi lojtarë të fortë gjithandej në përbotë. Hasani ishte lojtar që luante në Ungari prej disa kohësh dhe më pas u spostua në Kore, që ka ndryshuar në bazë të skemave të lojës edhe performancën e tij. Kemi nevojë për lojtar krahu si Mehmeti Bajrami, që është lojtar krahu se Feri gjithashtu që ka bërë një ndeshje të mirë. Dobbiamo andare indietro di calciatori come lui, Mehmeti, Barame, un esterno, Zuni, un esterno, Seferi può fare un esterno, ha fatto una bella gara anche lui. Hasani ishë një gjarashe, vendosa në atë pozicion dhe bëri shumë mirë pas ishë një lojtar teknik i fort, pastaj në pjesën defensive, nuk është pyk, por lojtar krau dhe ndimon edhe mbrojtjen. Defensive, lui un atakante, un punta, un esterno, però lui rientra, lui dà una mano al terzino che ci sta, oggi si deve fare la parte offensiva. Dalle tue tre partite è stato... Nëse zgaboj ishte pjesë 11-es në të tre ndeshje. Titulare. Hasani, sì. Po, ishte në të tre ndeshje titulare. Ti faccio la domanda che te lo faccio ogni volta sulla conferenza stampa. La porta.
Mister, è una preoccupazione per tutti la porta, non è che noi abbiamo vinto etri. Pyetja që të bëj gjithmonë ka lidhje me portën. Është një preokupim i gjithave. Porta, e Etridi është si lojtar i rëndësishëm, por a keni një preokupim edhe ju për portën? Se non gioca si fa un problema, se non gioca lui non gioca gli altri. C'è realmente una preoccupazione dentro di te per la porta, perché è un punto debole, diciamo. Ma guarda, ma tu hai detto tutto, parliamo di tutti e due i portieri di un livello veramente internazionale importante, loro hanno fatto un percorso importante in nazionali, anche la vita personale. Lui i the të gjitha, i kemi të dy portierët në nivel ndërkombëtar dhe kanë bërë luktimin të rëndësishëm. Berisha dhe Strakosha kanë bërë mirë, por kur nuk luajnë dhe nuk shkojnë në fush, atëherë është shumë e vështirë çështja e vendimarrjes. Già non è facile, si allena, però non va al campo è duro, il campo è importante. Però deciso che quando rientro poi fusha është e rëndësishme për ata. Të dy portierët nuk kishin minuta në portë, por pasi dëgjova edhe përgatitjen e portierëve, vendosa për Berishën, pasi më takonte mua të merrja vendimin final, por të dy portierët janë pothuajse në të njëjtat kushte. Portiero buonissimo, una persona capace. Dopo la scelta devo fare io, però tutti e due sono praticamente in condizioni uguali, no? Pra nga jo që ju kuptoj, zgjedhja për portën do tjetë mes këtyre të dyve. E parlato di tutte e due del percorso che hanno fatto, dopo castrati un portiero che è da noi, un gran portiere. Fola për këta të dy, sa i përket e curisë të tyre, pastaj castrati ishtë portier shumë i mirë, por edhe Simoni, 19 vjeçar, mendoj se duhet rritet akoma më shumë, duke luajtur, pasi më pëlqen shumë dhe ka një të ardhme në komtare, ashtu si Trakosha e Berisha. Të shohim. Posso andare në nacionali, fare un percorso come Strakosha, Berisha, al suo futuro vediamo. Mister, ci tieni e che llogaritur edhe rikthimin e Brujës? Sì, dobbiamo capire la situazione. Duhet ta kuptojmë situatën pas një dëmtimi të vështirë që pati Broja, të gjatë, pasi nuk është e lehtë as për jetën e cilit do futbollisti, rikthimi në performancën e madhe. Por sigurisht duhet të flasim tani për këtë moment më vonë me qetësi, pasi ajo që vlen mbi gjithçka është vetëm shëndeti i lojtarit dhe rikuperimi i plotë i tij. Kjo të bën të mendosh se ndoshta nuk do të jetë gati as për shtatorin. Do të shohim për këtë, sepse është e rëndësishme të rikthehet në fush për të luajtur. Sì, dopo c'è un percorso importante, un fortuno. Po, më pas është një rrugtim i rëndësishëm. Dëmtimi prej 9-10 muajsh është i gjatë, pra janë etapa që do të kalohen dhe duhet ecim përpara, pasi edhe vetë lojtari është i fortë, por e përsërisë gjë më e rëndësishme është vetë futbollisti. Però la prima cosa è il calciatore. Se sarebbe al top, diciamo, quando sarà tutto pronto. Nëse do të jetë në formë kur të jetë gjithçka gati, për ju do të ketë vend në formacion për të tre së bashku: Broja, Cikalleshi dhe Uzuni. Kon Broja, Cikalleshi e Uzuni. Nuk e kam menduar, akoma jo. E drejt, të e kuptoj. Ci sono tre al top. Edhe nëse do të jenë të tre në formë, nuk e kam menduar akoma? Ende jo. Kjo është era e parë që e çoj në përmend, me që më pyet e ti. Patjetër kuptoj. Mister, në çfarë duhet besojnë shqiptarët? Che andiamo a seguire a fare un lavoro serioso, un lavoro di cuore, di anima. Che chi ci porta dentro del campo. Ne vazhdojmë të bëjmë një punë serioze, një punë me shpirt e zemër dhe që na dërgon në fushën e lojës. Rezultati po, por paraqitja gjithashtu. Më pëlqeu shumë paraqitja mes fush. Natyrisht rezultati është i rëndësishëm, pasi për atë punojmë. Ashtu si ndaj Shujve Faroe, por edhe në shtëpi ndaj Moldavisë. A casa Moldavia. Ogni volta che andavamo lì al centrocampo a pressare, a prendere palle, fare il raddoppio in piedi, sa e që shkonin mes fush për të bërë pressing, për të rëmbyer topin, natyrisht që është një gjë e bukur. Publiku kënaqet edhe me atë gjë, dhe kjo është shumë e rëndësishme për skuadrën. Però secondo me è bello che la gente possa guardare in campo uno che fa un bel pressing, recupera palla, che c'è l'anima e il cuore dentro ogni secondo della partita. Goli më i rënd është ai i Aslanit apo Asanit? Un mendoj që të rënd janë të 5 golat e shënuar. A parte 5, përveç të 5-ve, pasi Asani zhbllokoi rezultatin.
Sai perché transis po? Pasi ta fash ndaj Moldavis ishte e vështirë, pa fash të disa herë, e pa ta thënë që Moldavia ishte kundërshtar i vështirë dhe i vendosur mirë në fush me lojtarë të zotë si Nikolaescu apo Damaskan. Prandaj nuk mund t'i ndaj pasi të dy golat ishin shumë të rëndësishëm. Intanto vengono avversari direttamente più difficili. Ndërkaq, kundërshtarët e radhës së shtatorit janë më të vështirë. Republika Çeke dhe Polonia. Lufta jonë është me këto të dyja. Sì, la partita più importante in questo momento è Repubblica Ceca, giusto? Po, ndeshja me rëndësishme në këtë moment është ajo ndaj Republikës Ceke. E drejt, është ndeshja e radhës, një sfide vështirë, pasi ata janë të fort fizikisht, të fort taktikisht dhe mund të luajnë me një 3-4-3. Më duket se në ndeshjen e parë, të tyre në ishujt faro ajo vendosën me një 4-2-3-1. Apo le themi me një 4-3-3. Kanë lojtarë që dinë të shënojnë dhe vendosen mirë në fush. Sipas meje, Çekia dhe Polonia ishin favoritët e grupit. Tani jemi ne në garë, të shohim. Adesso noi siamo in lotta. Vediamo. Saresti stato contento anche con un Do të kënaqesh edhe me një pikë? Nuk e di. Unë e përgatis skuadrën për të fituar sepse në të gjitha ndeshjet e ke një mundësi për të fituar. Më pas, nuk e di se çfarë do të ndodhë dhe çfarë do të jap fusha. Por skuadrën unë e përgatis për të fituar, sigurisht. Questo che ha fatto tanta impressione alla gente. Ajo që ka bërë më shumë përshtypje njerëzve dhe komunitetit mediatik në lidhje me kimin mes trajnerit dhe lojtarit. Cili është sekreti, mister? Një entuziazëm i madh i stafit me lojtarët. Del tecnico con i giocatori. Tutto il lavoro di staff, giusto il lavoro della federazione. E drejt, e gjithë puna e stafit, puna e federatës, ardhja ime këtu, qëndrimi për hershëm këtu, por sigurisht vëzhgimi i lojtarëve. Një futbollist duhet të gjejë vërtetën nga një trajner. Ne duhet të bëjmë zgjedhjet dhe ndodh që dikush nuk luan, tjetri nuk është i gatshëm, prandaj duhet të folur hapur duke u parë në sy. Mua më duhet të shoh çdo ndeshje. Ti shoh lojtarët, duhet të punoj 10 deri në 12 orë në ditë, sikundër edhe ndodh. Rivedere partite, andare indietro, fare tutto, si deve lavorare 10-12 ore al giorno. Tutti si sentono bene, lo dicono, lo trasmettono. Të gjithë ndihen mirë, e thonë këtë, e transmetojnë. Shikohet në sytë e lojtarëve se ndihen mirë tani, është një merit e juaja, pasi i keni bërë të ndihen si një familje madhe. Avete fatto qui come realmente una grande famiglia. Sì, sono contento. Po jam i kënaqur për këtë gjë, nuk është e lehtë, por përgjigja e lojtarëve sipas meje është e dura, pasi ata janë shumë të zotë. Ti è piaciuto la risposta del pubblico? Të pëlqeu përgjigja e publikut, mister? Stadio pieno. Sì. Ormai contro la Polonia ci sarà un altro stadio sul stadio. Tani ndaj Polonisë do të jetë sërish një stadium i tërë mbushur. Bello. Ka nisur që tani kërkesat për biletat. Përgjigja e publikut për kombëtarë është një përgjegjësi e madhe përveç prezencës në stadium. Certo, certamente. Poi noi dobbiamo gestire tutto quello lì ci sta, è bello. Sigurisht, ne duhet të menaxhojmë çdo gjë. Është bukur. Përpara se njerëzit të vinë, duket se kanë besim te loja dhe lojtarët. Kjo është gjë e bukur. Prandaj duhet ta menaxhojmë gjithnjë me hapin e radhës. Vërtet një diçka e bukur. È il prossimo passaggio, no? Ci sta. Bello. E sulla nazionale, sui risultati, hanno reagito anche tutti i critici. Por rezultatet e kombëtarës se reaguan edhe kritikët. Kritikët e Federatës Futbolit, të presidentit. Kombëtarja duket se u ja ndryshoi mendimin. Unë ndjek të gjithë kritikët. Io li seguo tu no, però tutti i critici. Ci sta, bene, buon lavoro, buon risultato. Një punë e mirë, një rezultat i mirë, por për te i kësaj, si pas meje është puna e të gjithë dhe flasim dhe jemi në komunikim me të gjithë. Dhe duket se gjërat rrjedhin në mënyrë të qetë, për kritikët, ç'të them, ata kanë mendimin e tyre. La cosa flui, va più tranquilla. Va più tranquilla. Dopo critici, no, ti sta. Mister è venuta la famiglia contro Moldova. Mister, ju erdhi edhe familja në ndeshje ndaj Moldavisë. Çfarë ju thanë fëmijët pas ndeshjes? No, loro erano contenti, veramente. Era come sempre difficile. Arrivano tutto. Ata ishin të kënaqur, pasi edhe përpara ndeshjes e shihnin që ishte e vështirë dhe kërkonin që të fitoja. Më dha kënaqësi shumë të madhe të shihja këtu dhe pas ndeshjes ishim të gjithë bashkë me familjet e futbollistëve për një darkë dhe ishte një diçka e bukur. La famiglia del calciatore
una cena, un spuntino tutti insieme lì, è stata bella. Un grande sostegno, sì, morale. Ma certo. Siamo cioè la figlia con la maglia della nazionale, il figlio, eccetera, eccetera, però... Një mbështetje e madhe morale, le themi, vajza me fanelen e kombëtares. Një mbështetje e madhe që përveç fitores së babait, por edhe një sukses i madh. Sigurisht, familja është diçka më shumë se sa e rëndësishme. Të kanë telefonuar nga Brazili për këto dy suksese, miq apo koleg gazetar. Amici o colleghi di media, colleghi di tecnici. Po, më kam telefonuar jo pak. Però bene. Qualche media qui la dikush nga mediat e Shqipërisë e cilsoi Aslanin si Aslanio. Per quello gol. Chi non mi chiama il nazionale brasiliano? Se mos më marrin në telefon nga kombëtari e Brazilit, trajneri i Brazilit, pikrisht që ta çojnë andej. Questo gol realmente bellissimo, però mister fai tanta attenzione con Mister, bëj shumë kujdes nga euforia. Ti nuk merr këshilla nga unë, por bëj shumë kujdes nga euforia. Po, duhet ta menaxhojmë per gestire la. Grazie tanto. Pikërisht për këtë. Faleminderit shumë. Buon rientro in Portogallo. Rikthim të mbar në Portugali. Kur do të riktheheni punës? Pasi më that në fund të korrikut. Fine di luglio. Po, me 31 korrik, ditën e hënë praktikisht do të jemi këtu. Qui spariscono tutti a Tirana. Zhduken të gjithë nga Tirana në atë periudhë, por emocionet dhe adrenalina tashmë kanë filluar. Grazie tanto. Grazie a te. Grazie mister.